Një u harxhua për kryeministrin, e disa për qytetarët që ishin aty. Në dispozicion, mbetën edhe më pak se 24.000 vaksina, prej të cilave, shumica do të shkojnë për stafin shëndetësor. Aktiv në ushtrimin e profesionit janë domosdoshmë sektori publik edhe ai privat janë dukën rrëth 15.000, 11.000 dukën janë në sektorin publik dhe 4.000 në sektorin privat. Prej këtyre, 500 janë vaksinuar në Shqipëri javë më parë, teksa si pas kryetarit të Odës së Mjekëve të Kosovës, në listën primare duhet të futet edhe stafi mbështetës që merren me ushqimin e pastrimin në klinikat që trajtojnë pacientët e infektuar. Nuk guxojnë të anashkalojnë asesi, sepse janë pjesë e ekipeve e funksionimit të atij institucioni ku bëhet trajtimi i cmuar me COVID. Nëse edhe këta imunizohen, mundësia që kontingjenti i parë të shfrytëzohet edhe për personat mbi 80 vjeç e ata me sëmundje kronike që ishte paraparë, është e vogël. Jo shumë prej tyre mund ta kenë këtë fat që të marrin prej më pak se 9.000 vaksinave që mbesin pas stafit shëndetësor. Si pas Agjensisë së Statistikave, për vitin 2020, popullsi e vendit mbi moshën 80 figurojnë më shumë se 32.000. Në Odën e Mjekëve, thanë se nëse vazhdon me këtë intensitet vaksinimi stafit, por rreth 3 javë do të përfundoj ky proces, teksa deri në maj pritet të arrin edhe afro 77.000 doza tjera. Ndërko, Federata e Sindikatave të Shëndetësisë në Kosovë i kërkoj Kryeministrit Albin Kurti që të shfrytëzoj rasin të përdor edhe 11.000 vaksina të ofruara nga Kryeministri Shqipëris, Edi Rama, për punojnësit shëndetësorë.